وهو على كل شيء عليم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gjithmonë falënderimet dhe lavdrimet janë vetëm për Allahun e të gjitha botrave. Falënderimet i takojnë atij i cili është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Paça dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhis salam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe të gjitha ata që e përcollën dhe e përcjellin rrugën dhe traditën e tij deri në ditën e gjykimit. Fat Allahu xhelle shanuhu në librin e tij fisnik: Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Ka shfituar ai që është pastruar, që përkujton madhrinë e Zotit të vet dhe falet. Të ndëruar xhamatin dhe ju të lëshikues kudo që na ndisni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja pra kaloi muji i madhreshit të Ramazanit në laneve, duke marrë me vete fletet e veprave tona, të cilat shpresojmë të jenë për plot mirësi dhe me to të jetë i kënaqur krijuesi i gjithësisë. Kjo ditë është ditë feste dhe ushqimi, ditë furnizimit ndaj të varfërve, jetimve, skamnorve dhe të gjithë atyre që nuk kanë përkujdese të botshme. Kjo ditë është ditë në të cilën paraqitet agjërimi tek sulmuesi plot fuqishëm dhe ditë kur jepet shpërblimi agjëruesve prej thesareve të gjithë mëshirshmit. Kjo është ditë gëzimi sepse ne e kryem një obligim tonin, ditë gëzimi sepse ne e kemi ndërgjegjen e pastër, ditë gëzimi sepse ndjejmë në thellësinë e shpirtit se Allahu është i kënaqur me punët tona. Kjo është ditë gëzimi për shkak të vullnetit të fuqishëm. Kjo është ditë gëzimi e ngarkimit të dëgjushmërisë mbi padëgjushmërinë, të mirës kundër të keqes dhe mirësisë kundër mëkatit. Kjo është ditë gëzimi kur ngarkon fisnikëria mbi kooperacinë, falja mbi hakmarrjen, lidhja parafisnore mbi ndërprerjen e saj, dashuria mbi urrëtitjen, prandaj urime për atë që agjiroi. Gëzime për atë që bëri ibadetat nedve të Ramazanit, që lexoi librin e Allahut dhe përmendi të gjithë në sheshni. I gëzuar dhe i lumtur duhet të jetë edhe ai i cili i dyfishoi veprat e mira, i gëzuar dhe të jetë ai që e dha zeqatin dhe sadaken. Sot jemi kthyer nga trashëgimia tonë të përditshme, pas marrimit të muajit të shenjtë Ramazanit. Dita e Fitr Bajramit është një ditë e festimit, e gëzimit, të paqes, e mirëkuptimit, tolerancës dhe solidaritetit me mirëtjetin. Sot kemi kryer një obligim vjeçar, duke plotësuar numrin e ditëve të Ramazanit, dhe sot falenderojmë Allahun sikur më parë që na udhëzoi në rrugë të drejtë dhe që arritëm në ditën e Bajramit. Si sot edhe Allahu gjithë në shishëm një Kur'anin e ti fisnik, wa li tukemmilu l'iddata wa li tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Që të plëconi numrin, të madhroni Allahun për atë që udhëzoi dhe që të falenderoni. Festa e Fitr Bajramit na kujton një kuvend të madh mbar popullor, ku mblidhen të gjithë besimtarët e fesë islame me të njëjtin qëllim, që të adhurojnë krijuesin e tyre, të shprehin falënderimin dhe të lutën që mbi tokë të mbretërojë paqja, dashuria, respekti, mirëqenia dhe toleranca ndër njerëzore. Në fenë islame kemi dy festa kryesore: festën e Fitr Bajramit dhe festën e Kurban Bajramit.
që të dyja na vinë pas realizimit dy shkyllave kryesore të fesë islame. Pas përfundimit të muajit të madhreshëm të Ramazanit, vjen fitër bajrami, kurse kurban bajrami na vije pas ceremonive të haxhit. Pas një muaj Ramazan, që i kemi dhënë prioritet anës shpirtërore më shumë se asaj materiale, fizike, sa të erdhi dita që për dytë komponentet e përmendura të kujdesin i njësoj. Pas një muaj Ramazan, pas një muaj që kemi pasu të ndaluar ushqimin dhe pije gjatë ditës, prej sot i kemi të lejuara deri në Ramazanin tjetër. Një muaj Ramazan kemi pasu program një ushqim dhe pije, kemi pasu të ndaluar ushqimin dhe pije gjatë ditës. E sot e mbasi kemi të lejuar në çdo kohë të vitit. Allahu Gjeleshanuhu në dhyri të ndaluar dje, të hajmë dhe të pimë, kurse sot në lejoj dhe ne me përkushtim e respektojmë si njërën ashtu edhe tjetërën. Çdo fillim e ka dhe mbarimin dhe çdo send në këtë botë e ka përfundimin. Pasi që kjo botë është kalimtare, duhet përpjekur që me anë të dhuntive që na i dha Allahu Gjeleshanuhu të përpjeqemi të fitojmë edhe jetën e gjithmonshme, e porosia Allahu Gjeleshanuhu për këtë dhe botën tjetër është wa btaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Dhe me atë që të ka dhënë Allahu, kërko ta fitosh botën tjetër. E mos le mangu atë që të takon nga kjo botë. Dhe bën mirë ashtu si të bëri ty Allahu. Ndërsa porosia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është bëhë në këtë botë si kurse i huaj ose ulltar. Vëllëzër të nderuar, dje ishte haram të mos agjirojmë, kurse sot është haram agjirimi. Për kënë dje agjiruam e për kënë sot nuk agjirojmë? Ska dëshim se për Allahun krijuesin e gjithësisë, ligjdhënësin e pandryshueshëm, ligjit të cilit nuk ndryshon asnjëherë, sepse është i garantuar me librin e tij. Wa lam tajid li sunnati llahi tabdila. Dhe në ligjin e Allahut kur nuk do të gjesh ndryshime. Vërtet agjërimi ka një vlerë të madhe dhe një shpërblim të veçantë. Në këtë ditë ndahen shpërblimet e pakufishme të agjiruesve, e në lidhje me këtë transmetohet nga Ebu Hurejre radiallahu anhu, i cili thotë se me të vërtet ka thënë pejgamberi alayhi salatu wa salam, duke transmetuar fjalët e Allahut në një hadith kutsi, çdo vepër e pasardhësve të ademit është për ta përveç agjirimit. E ai agjirimin për këtë mua dhe unë shpërblej për te. Andaj, agjirimi është vepra më e sinqert tek Allahu Gjeleshanuhu dhe agjirimi është shpirti i sinceritetit me Allahun. Dhe nuk dikush të shpërblej më mirë se sa ai i cili e ka bërë obligim këtë muaj. Të nderuar vëllezër besimtarë, ne sot kemi kryer një kusht themelor prej kushteve të fesë islame, që është detyrim një muaj në vit. Sot ne ndjejmë veten më të lirë dhe më të kënaqur që arritëm ta kryejmë edhe këtë obligim. Andaj Ramazani është muaj i durimit, kurse Bajrami është ditë gëzimi. Ramazani është muaj i bujarisë dhe bimirësisë. E kush ka qenë bujar dhe bimirës gjatë këtij muaji, sot ka një shpërblim të veçantë. Andaj duhet të vazhdoj atë visnikri dhe atë bimirësi edhe në 11 muaj të tjerë të cilët na presin në vazhdim të jetës sonë. Ramazani është muaj që qetëson shpirtin dhe trupin. E ky qetësim duhet të na mban për një vit. Ramazani njeriu në mëson dhe ushtron të bëhet i fortë e i qëndrueshëm dhe këmbëbunës në qëllimet e veta. E kjo që ndryshmëri
do të na mban deri në Ramazanin e ardhshëm. Muaji i Ramazanit është muaj i solidaritetit dhe bimirësisë ndaj njerëzve, e këtë solidarizim dhe këtë bimirësi duhet ta vazhdojmë edhe pas Ramazanit. Pejgamberi i Muhammedi alayhi salatu vesselam në një hadith thotë: shembulli i besimtarëve në solidaritetin dhe mëshirën e ndërsjellë është sikurse shembulli i një trupi të vetëm. Nëse vetëm një organ i tij ankohet, atëherë edhe organet e tjera nuk janë të qeta. Ramazani na ka mësuar të jemi të butë e zemërgjër, bujar e krenar, të devotshëm e durimtar, të sinqert e besnik, të jashtrim dorën njëri tjetrit në vështërsi e në lehtësi dhe atëherë kur ka nevojë. Muaji i Ramazanit është muaj bashkimi në mes njerëzve, pa marrë parasysh gjendjen e tyre sociale, kulturore, ekonomike e tjera, po që të gjithë duhet të jenë të barabartë, andaj edhe në këtë fitër bajram, duhet të vazhdojmë një gjë e tillë, po ashtu edhe në ditë të tjera gjatë tërë vitit. Pejgamberi alayhissalam ka thënë: vërtet Allahu xhelleshanuhu nuk shikon në format tuaja dhe në pasurinë tuaj, por shikon zemrat dhe veprat tuaja. Muaji i Ramazanit është muaji i programit dhe rregullit në çdo pore të jetës, po ashtu një ushqim dhe pije në kohë të caktuar. Andaj programi dhe rregulli e terminit në fenë islame luan një rënd të erë në rëndësi, sa që edhe Allahu xhelleshanuhu një kaptin të tërë e quan kaptina e kohës. Besimtari përveç i kryer një obligim veçor me Allahu xhelleshanuhu, a i njëson edhe program dhe rregull, e këtë rregull duhet ta ketë parasysh edhe në 11 muajt e tjerë që na presin në vazhdim të jetës tonë. Besimtari në muajin e Ramazanit është dashur të jetë. I devotshëm, durimtar, fisnik e dëmirës, i qetë e i fort, i qëndrushëm, këmbëgullës, solidarizues, i but, zemërgjër, bujar, krenar e korrekt, i sinqert e besnik, i rregullt e respektuos i ligjeve, e me gjithë këto, a nuk ka qenë lejuar të hajë dhe të pijë gjatë ditës. E sot, prap duhet të jetë si për që ishte edhe në muajin e Ramazanit, mirë po duke ngrënë dhe duke pi, dhe duke mos e tepruar asnjëherë, duke u mbështetur në ajetin e Allahut që xhelleshanuhu ku thotë: kulu wa shrebu wa la tusrifu, innehu la yuhibbu al-musrifin. Hani dhe pini e mos e teproni, sepse ai nuk i don ata që teprojnë. Kurse në një ajet tjetër i thret besimtarët dhe i thot: ja i helledhine amenu, kulu min e tajibati ma rëzaknakum wa shkuru lillah. O ju që besuat, hani nga të mira që nuk keni dhënë dhe falenderoni Allahun. Përfundimi i Ramazanit dhe ardhja e Bajramit duhet të shfrytëzohet për ndërprerje të përhershme të disa veseve dhe veprave tona të liga, e jo të nxitohet për të vazhduar veprën të cilën ndoshta e kemi braktisur një muaj i bekuar të Ramazanit. Pas muajit të Ramazanit, respektivisht Bajramit, duhet vazhduar me kryerjen e veprave të mira, nga se veprat e mira nuk pushojnë me përfundimin e muajit të Ramazanit dhe Bajramit, mirë po veprat e mira përfundojnë vetëm atëherë kur përfundon edhe jeta e njeriu në këtë botë. Kështu na mëson Allahu xhelleshanuhu në librin e tij fisnik, kur thotë: dhe adhuro Zotin tënd deri sa të jesh gjallë. Vëllezër besimtarë, u ndonë nga muaji i Ramazanit, mirë po kjo nuk do të thotë se do të lirohemi edhe nga obligimin e fesë, e t'i lojmë pas dore namazin e ibadetin, e t'i kthehemi mëkateve dhe gjërave të ndaluara.
si kur Allahu të ishte prezent dhe të muaj në Ramazanit, e ju edhe në muaj të tjerë. Duhet të adim që Zotë i Ramazanit është Zotë edhe i muaj në të tjerë. Ajë ishte dje, ajë është sot, ajë do tjetë nesër e pas nesër, e do tjetë edhe pas përfundimit dhe shtatërimit të kësoj gjësie. Andaj, duhet të respektuar gjithmonë ligjin dhe urdhrin e Allahut, ku do qofshin dhe kur do qofshin. Qëllimi i Ramazanit është mbjellja e drojes në zemër, edukimi i shpirtit, përmirësimi i moralit tonë, pendimi nga mëkatet dhe fillimi një epoke të re në jetën e muslimanit. Për atë është obligim të haruajmë dronë e Ramazanit, ushqimin shpirtëror të Ramazanit, ibadetin e Ramazanit, bëmirësin e Ramazanit, vizitën e Ramazanit dhe moralin e lartë që e treguam gjatë muajit të madhreshëm të Ramazanit. Bajrami është një ditë shpërblimi, është ditë bashkimi, është ditë gëzimi, e ditë knasie, është ditë sigurie, e ditë barazie, ditë kremtimi dhe ditë ushqimi, ditë vizitët të afrëme, farefisit, shokë dhe dashamirëve, jetimve, është ditë pajtimin mes njerëzve dhe ditë adhurimi e lutje, sepse lutjet nuk përfundojnë me përfundimin e Ramazanit, mirë po Allahu duhet lutur në çdo kohë dhe në çdo vend, në terë dhe në dritë, në vetmi dhe në shoqëri. Andaj, na thotë Allahu xhelleshanuhu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, falyastajibu li wa liyu'minu bi wa la'allahum yarshudun. E kur robët e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjes kur lutsin i lutet, pra për të qenë ata drejtëruzuar, le të më përgjigjen ata mua dhe le të më besojnë ata mua. Të nderuar të pranishëm dhe ju të shikues ku do që na ndisni. Edhe pse kaloi uji i madhreshëm i Ramazanit, Allahu më është i përhershëm. Është ai që ishte edhe dje. Obligueshmëria ndaj kushtet e të islamit nuk bie me kalimin e muajit të Ramazanit, por vazhdon në një formë pak më ndryshe. Në fund, do ta përmbyllim me një ajet i cili flet për unitet e jo përçarje, për bashkim e jo grupacione, për përkujtim e jo harres. Thot Allahu i gjithëmëshirshëm në Kur'anin e tij fisnik: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Dhe kapuni që të gjithë për litarin, për fenë dhe kuronin e Allahut, dhe mos u përçoni, dhe përkujtoni të mirat e Zotit tuaj ndaj jush. E nëse nuk e praktikoni këtë, këtë alejhim u dhille e në në kutifu, ila bihabli min Allah dhe habli min e nësë. Atyre është vërnjot e nënçmimit ku do që gjendem. Vetëm nëse kapën për litarin, do të thotë për fenë e Allahut dhe të kthehen në besën e njerëzve. Nuk mund të kalojmë nga ky vend e mos ta përmend që ky bajram është pak më i veçantë se sa bajramet e kaluara. Sepse sot, për herë të parë po festojmë në shtetin tonë, po festojmë në Kosovën e pavarur, e në këtë rast e lusim Allahun e madhreshëm që t'i shpërblej të gjithë ato që kontribuan për këtë vend, të gjithë të rënit për shtirimin e vendit tonë, ku mbi gjakun e tyre u ngritën themelet e shtetit të Kosovës. Lusim Allahun xhelleshanuhu ta përmirësoj gjendjen tonë dhe të gjithë besimtarëve kudo ata qofshin. Por, për këtë lypse prej njëve, të jemi në rrugë të Allahu xhelleshanuhu, si besimtar të vërtet, sepse ai ka premtuar e premtimi i tij është i vërtet, duke thënë në Kur'anin e tij fisnik: mos u likshtoni, e as mos u dashuroni, ju jeni në të lartit,
Nëse jeni besimtar të sinqert, të nderuar besimtar, uroj që parimet e marta të manifestuara edhe në fuqishëm gjatë muajit të Ramazanit, si që janë mirë kuptimi, toleranca, ndihma e solidariteti për njëri tjetërin e vullnetin e mirë, të bëhen parimet të përditshme në jetën e çdo besimtari. Dhe krejt në fund, duke ju uruar të gjithëve festën e Fitr Bajramit, uroj që sakrificat, adhurimet dhe lutjet tuaja të sinqerta të shpërblehen në mirësitë e Krijuesit të Madhreshëm. E kështu, duke falënderuar, ju lëmë në mëshirën e Allahut xhënneshanuhu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.